të gjithë shqiptarët sot kanë dëgjuar lajmin e madh, i cili ka bërë bujë të madhe heqja e pengesave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe nisja e procesit të negociatave. Është e vërtetë që ky është një hap shumë i rëndësishëm, por nga nga vëzhgimi që i kanë bërë rjetit, nga mënyra se si e kanë trajtuar shqiptarët, unë shoh shoh ende një trishtim në rjet, shoh ende dhimbje në rjet, shoh ende uh, frik të kësut e shqiptarve, shoh ende mërzi, shoh ende trishtim, shoh ende frik, shoh ende pasiguri. Kjo më bënd të kuptoj se ndoshta pjesa më ma e madhe e këti populli e ka kuptuar që kjo dhurat europiane apo kjo gosti europiane, kjo karamele europiane, në këtë moment historik dhe të vështirë edhe për vetë Europën, edhe për mbar planetin, me sa duket, i ka gjetur shqiptarët paksa sa skeptik. Për gjitha ta skeptik të cilët janë ende trishtuar për gjithë ata shqiptarë që mendojnë se po talet bota me shqiptarët, për gjithë ata shqiptarë që mendojnë se dhimbja është shpëtimi ju një fundit, për gjithë ata shqiptarë që mendojnë se politika e tiranës po vazhdojnë të talet me ne, duhet a kemë parasysh. Se krishtimi nuk është zgjidhja jonë. Krishtimi dhe dhimbja nuk janë zgjidhje tona. Një bur i urt dhe i mënqur, sheh një tjetër të trishtuar, të zhytur në dhimbje e trishtim. Dhe i thot, në qoftë se beson o njeri, se trishtimi ytë do të ndalë universin dhe do të blokoj botën dhe planetin, mos e me ndo kur këtë, sepse trishtimi ytë nuk ka fuqi të ndalë botën as të ndalë planetin në qofë se me ndonë vionë buri i mëndshu, se trishtimi ytë do të blokoj fabrikat dhe institucionet, mos e me ndo kur këtë, sepse trishtimi ytë nuk do të ketë fuqit a bëj këtë. Në qofë se me ndonë se dhim jote do të andaloj të gjithë botën, Mos e mendo kur këtë, sepse dhimbja jote nuk ka mundësi t'i ndaloj furat e bukës nesër në mëngjes, që të vazhdojnë të prodhojnë bukë të ngrotë për njerëzit që do të vazhdojnë të jetojnë. Në qoftë se mendon se dhimbja jote dhe trishtimi ytë mundet të blokojnë jetën në bitok, ato nuk do të munden t'a bëjnë këtë në qofë se dhimbja jote, në qofë se mendonë se dhimbja jote dhe lotët e tu, do të lagin gjamat e dritareve tona dhe të njerëzve, mos e mendo kur këtë, lotët e tu nuk do të munden të ndalin njerëzit të shohin nesër në mëngjes në dritaret e tyre dhe të shohin se si po lindi e lisërishë ti mos me ndo kur, se dhimbja jote vjen për arsye, se ata të tjerët kanë qenë, nuk kanë qenë besnik me ty. Mos me ndo kur, se dhimbja jote është për arsye, se të tjerët kanë qenë të pa bes me ty. Mos me ndo kur, se dhimbja dhe trishtimi ytë ka lidhje me të tjerët. Në fakt, në faktë, të tjerët kanë të njëjtën dhimbje dhe të njëjtin trishtim, por ata ja kanë dalë që ta fshehin dhe ta groposin dhe ta varrosin dhe ta mbulojnë shumë mirë trishtimin e tyre dhe pasi e kanë fshehur atë dhe kanë e kanë varrosur, e kanë groposur, kanë fshirë lotët dhe kanë dalë kanë vazhduar të ecin për para me kokën lartë, për të marë, aqë lumë të ri, sa është caktuar për ta, në këtë jetë. Ti duhet të kuptosh ti që ke dhimbje, ti që ke trishtim dhe që ke je në mbytur në lotë. Duhet të kuptosh se e gjithë bota nesër do të vazhdoj të rotolohet, yjet do të lëvizin, djeli do të ngroh, hëna do të dal, yjet do të ndryqoj në qilë natën, zojsh do të cicërin, jeta do të vazhdoj, por ti nuk duhet të blokohesh nga trishtimi dhe nga dhimbja jote, por duhet të ecesh dhe të luftosh, të ngrihesh në këmbë dhe të vazhdosh të luftosh në mënyrë që të mos e lejosh vdekjen të të pushtoi për para se vdekja të vi. Ne nuk duhet të lejojmë vdekjen të na pushtoi për para se vdekja të vi, vdekja e madhe dhe vdekja e mërten.